Përshëndetje miq, tu I kam sjell baklava sipas mënyrës time. Pse do thoni ju? Sepse kanë filluar komentet pa e postuar mirë recetën e pas ke bërë byrek. Byrek o baklava unë e kam përgatitur për familjen time, as për të shitur edhe as për të shitur mend, se ka zonja plot që I kanë qarë baklavat dhe ju prap nuk kënaqeni, kështu që t'ju them recetën. 550 gram miell doppio zero, 3 kokra vezë, 2 të verdha vezë, 1 filxhan kafe e vaj ulliri, 1 filxhan kafe e kos, 1 brezkrip, e rrafi mirë dhe e lejmë 30-40 minuta të çllodhet brumi. Unë këtë e kam përgatitur dje, shqyr zoti që bëra mbar se këtë ditë s'kam qenë mirë, edhe thash po I bëj edhe një unë për qefin tim. Fëmijët nuk ma pëlqejnë baklavan, po më vjen mbesa dhe vajza vllajt ajo ka qef baklavan dhe jam e sigurt që ajo do e pëlqej. E do më falenderoj. E ndajmë brumin në disa pjesë, e ndajmë rrypa në kuleç të vegjël, siç e shikoni në video, me 46 pec, siç e thash më parë, tepsia është e vogël, 35 cm për diametër. Këtu kemi arrat, 500 gram arra, I hedhim pak sheqer, I shtypi mirë arrat, për gjalpin që ja hedhim baklavas, 300 gram gjalp, e shkrim, I heqim edhe shkumën gjalpit. Baklava do pak punë, po si që thash nuk e kam bërë që të shes mend apo të haj gara me gratë e tjera. I kam përgatitur petat me kulaçka, si që shikoni, 10 nga 10 I kam drequr, ato 6 që ishin veç, I kam tollur veç, 6 cope dhe kemi shtruar 23 peta poshtë, kemi hedhur arrat edhe të tjerat petat lartë. I hedhim dhe gjalpin e shkrir, këtu e ka sekretin gjithë, tek pjekjen e kam bërë me 2 ore gjys, me 150 grad, pas e varet nga sasia sa keni tepsinë e baklavas ose furrin e sobës. Ulin temperaturën e sobës me 120 dhe vazhdova pjekjen për 1 orë gjys. Tu kemi hedhur gjalpin, tu përgatisim sherebetin, 900 gram sheqer, 800 gram ujë, 100 gram mjalt, lëngun e 1 limoni. Këtu I hodha dhe shurup trëndafili që kam përgatitur vetë, 1 lugë për t'i dhënë pak aromë, 1 fet limoni brenda, e zjeva derisa të kemi këtë rezultatin. Ku hedhim pikën e sherbetit në 1 lugë, nuk rëshqet, do thotë që është gati. Sot e sherbetosa me sherbetin e nxehtë dhe ky ishte rezultati. Shpresoj që t'ju pëlqej, mua më pëlqeu për veten time. Ju përshëndes, ciao ciao.